Për krizën institucionale dhe politikën në vendin tonë vazhdim do të bisedojmë me opinionistin Ilir Ibrahimi. Zotë Ibrahimi, mirëseri në studion tonë. Mirëseri gjitha. Nga vazhdimi i 6 i seancës konstituive të kuvendit të Kosovës, u pa qartë se PAN nuk i ka numrat, mirë po numrat nuk i ka në asë pala tjetër, asë koalicioni LEA dhe Lëvizja Vetëvendosje. Si duhet, ku duhet kërkuar zgjidhje në këtë rast? Po shikoni, nëse i marim parasysh deklaratat të cilat i kemi parë nga lideret kryesor të partive subjekte më të ma politike, duket që asë njëra parë nuk është interesuar që të gjenë zgjidhje për të danë nga këngërsh politik. Ata po shikojnë se si ta shfrytëzojnë këtë situatë për favorit e veta partijake, sepse tani me edhim që kemi edhe zgjedhjet lokale të cilat pritet të mbahen në tetor. Dhe kjo situatë e ndjerë politike të cilën po kalon Kosova sot, po shfrytëzohet edhe kjo për favore partijake të partijo politike. Do thotë, nëse analizojmë mirë, të gjitha komentet apo deklaratet të cilat i ban, të regojnë që nuk kërkohet zgjidhje politike. Do thotë, PAN-i e ka të drejtën, si pas vendimit gjykatës kushtetuese që të nominoj, mi por nuk i ka numra dhe e pranojnë një gjëtë të tjilë. Ndërkohë që dy subjekte tjera në këtë rast, LDK-ja dhe Vetëvendosja, thonë që, okej, zgjidhen ju e keni, ne për junjojmë atë drejtë, mi por ne dëshëm të ju blokojmë dhe bënë kushtet të ndryshme, ndërkohë që nuk i apin alternativa. Do thotë, nëse delme një deklarat dhe e blokon një gjë, apo je kunder një gjë, qoftë edhe jo edhe për emre individit dhe du t'ja për një alternativ. Mi po nuk përshojmë që ka alternativa. Dy subjekte tjera, pra, Vetëvendosja dhe LDK-ja tani me përshkje që ka filluar t'i ftohin relacionet dhe tyre. Ka pasi një takim sot ndërmjet Lutfia Zili dhe Albin Kurtit, mirë, por nuk pres që ky hendek i madhi cili është krijuar do të t'i kalohet, sepse unë besoj që as Vetëvendosja, as LDK nuk janë të interesuara të bëjnë një qeveri së bashku. Sidomos Vetëvendosja, sepse dëshiron që këtë inercion të cilin e ka pasur nga zgjedhjet e fundit, ta bartë edhe në zgjedhjet lokale, dhe ndoshta të fitojë disa komuna dhe të shohë kështu këtë përfitim politik të cilin tani më ka filluar. Po, në vazhdimin e pest, faktikisht kemi dëgjuar deklarimet e të gjitha subjekteve politike pa përjashtim kur mungonin përfaqësuesit e PAN-it e kanë fjalën, se të gjithë janë gatshëm të shkojnë në zgjedhje të reja. A është duke ta quaj, duke u përdorur kjo letër, kjo mundësi që së bashku me zgjedhjet lokalet kemi edhe zgjedhjet jashtëzakonshme, nëse do të ndodhte diçka e tillë, edhe dy javë do të duhej që personazhi i caktuar të merrë një vendim, a kuvendi shpërbëhet apo presidenti ta shpërbëj kuvendin. Unë nuk po mendoj që partitë janë të interesuara të mbajnë zgjedhjet në të njëjtën kohë, por blokimi i cili i institucionave apo i formimit të institucionave i cili është bërë një norm tani më, sepse kjo është hera e dytë që pas zgjedhjeve bëhet një gjë e tillë, kur kemi pasur vetëm 3-4 pas zgjedhje që nga pavarësia, kush na thot neve që nesër nuk do të ketë një blokim tjetër? Ta zem për shembull Vetëvendosja fiton zgjedhjet dhe i merr një 34% dhe të gjitha subjektet tjera barikadohen, ta bllokojnë. Do thotë kjo metodë e kundërshtimit politik është e papranueshme, nuk e di se si edhe sa gjatë qytetari i Kosovës do ta pranojë një gjë të tillë, mirëpo është një normë e cila nuk çon askund. Ne nuk mund të themi që një parti politike është më moral se një tjetër, sepse duke parë se çfarë është bërë gjatë para zgjedhjeve, negociatat e ndryshme dhe kompromiset të cilat janë të gatshëm të bëjnë të gjitha subjektet politike, do nuk mund të ketë ndonjë moral apo të shesë dikush ndonjë moral më të madh. Ndoshta dikush ka më pak me katë se sa të tjerat, mirë, por nuk kemi një skemë politike ku duhet të rrahin gjoks dhe të thënë që ne jemi shpëtimtarët e kohës dhe vetëm ne jemi në të drejtën, sepse të gjithë kanë bërë gjërat e cilat ky popull nuk i meriton. Po, gjitha palet deri tani po i referohen të quaj normative ligjore. Flasin për vendimin e vitit 2014 të gjykatës kushtetuese, flasin për ligjin për zgjedhjen e kryetarit dhe kryesisë së kuvendit. Megjithatë, çfarë mendoni ju në këto pozicione aktuale, si janë palet? A mund të arrihet një zgjedhje duke u bazuar në aspektin ligjor nëse paraprakisht nuk ka një zgjedhje politike, një pajtueshmëri midis gjitha palëve? Shikoni, nuk mund të fajsohen vendimet e qoftë gjykatës kushtetuese apo ligjit zgjedhor, sepse subjektet politike partijake në momentin kur dëshirojnë që të bëjnë blokada, atë do të mund të gjejnë baza juridike për ta bërë një gjë të tillë. Do thotë nuk mund të thuhet që vendimi i gjykatës kushtetuese e ka bërë bllokimin e situatës. Kushtetuta e Kosovës, legjislacioni i Kosovës është shumë i avancuar. Fatkeqësisht skena politike kosovare nuk është as mjaftueshëm e avancuar për të funksionuar në një sistem të tillë të ligjeve. Prandaj ndoshta gjithsesi duhet të kemi një reformë zgjedhore, por kjo reformë zgjedhore duhet të bëhet duke u bazuar në këto marri dhe turpësira të cilat e ka bërë skena politike për të menjanuar në të ardhmen, derisa të vihet në një
Jemi drejt për drejt ndjohen dhe kjo. Por desa të vim në një moment ku skena politike të maturohet aqë mjaftuashëm që të mos e shoh bllokimin si metodë e veprimit, po të shoh bashkëpunimin dhe kompromisin, sepse kjo është baza e demokracisë. Dje pam një përballje mjaft të ashpër verbale midis zotit Veseli dhe zotit Kurti. Si komentoni ju këtë nivel të komunikimit, instalim të një metode të re të komunikimit në kuvendin e Kosovës? Po, nuk është re. Nuk është gjë re në kuvendin e Kosovës, ne jemi mësuar të dëgjojmë shumë gjëra të edhe më të jo të këndshme. Kjo tregon edhe nivelin të cilin e kemi të përvacimin të cilin e kemi në kuvendin e Kosovës, por një shpresë të cilin ne shohim një dritë në fund të tunelit dhe shoh emrat e ri të cilët kemi parë në kandidimin e komunave të reja. Ndoshta kjo është një shenjë që më në fund partitë politike po shohin që nuk mund të shkohet në gara politike duke shfrytzuar marrëdhëniet e së kaluara së cilës familje përket dhe sa lutra ka bërë dhe çfarë komandanti ka qenë, por përmundohen të gjenë kandidatë të cilët me të vërtetë kanë çfarë të ofrojnë për qytetarin dhe ta bazojnë në lutën e tyre politike mund atësitë e kandidatëve. Po shpresoj që një gjë tjetër do ndodhet edhe në zgjedhjet nacionale, kur do të shohshin ato, dhe të fillojnë të shohim kandidatët të cilët do të ketë përballje të ideve dhe jo më se çfarë ka bërë gjatë luftës dhe çfarë nuk ka bërë gjatë luftës. A do të thotë kjo se ju si zgjedhje po e shihni zgjedhjet e reja? Nga kjo situatë aktuale? Zgjedhjet e reja nga kjo situatë unë po besoj që do të gjendet një zgjidhje, zgjidhja do të jetë te partitë e vogla, AKR-ja dhe Alternativa, sepse këto parti janë në një pozicion ku nuk e shohin se çfarë përfitimi do të kenë. Nëse shkohet në zgjedhjet e reja, nuk e dim se çfarë pozicioni do të kenë këto parti. Prandaj, nëse AKR-ja ka fituar 4 deputet dhe Alternativa i ka 2 deputet, ata nuk e kanë të sigurt se do të kenë numrin e njëjtë edhe në zgjedhjet e ardhshme. Prandaj, ata do të bëjnë kalkulimet e veta dhe në fund të fundit partitë politike, siç po ndodhen edhe me partitë ndha, duke parë interesat e veta, edhe partitë e vogla do të shohin interesat e veta se cilat janë dhe po besoj që do të ketë lëvizje për të ardhur deri te ky zhbllokim i situatës, sepse partitë e mëdha nuk po tregojnë se janë të gatshme të bëjnë hapa për të zhbllokuar situatën. Ka deklaruar disa herë zoti Mustafa dhe zoti Hoti se në bisedime për krijimin e qeverisë për një koalicion i gjerë qeverisës nuk do të hynë në asnjë formë me Partinë Demokratike të Kosovës. Ndërkësh dëshiroj të rikujtoj se ju e keni përcjell nga afër debatin ditën e njëjtë në kuvendin e Kosovës, momenti kur zoti Veseli del në mbrojtje zotit Mustafa. A është ky një sinjal që megjithatë ndoshta diçka po ndodhet në këto relacione? Kemi edhe disa parashikues të cilët disa herë kanë ditur se thellojnë se PDK dhe LDK do të krijojnë një koalicion. Mund të pritet një afrim i këtyre dy krahëve, edhe pse ishin në koalicion dhe prishin koalicion? Asgjë nuk është e pamundur në politikë. Prandaj nuk duhet të thonë fjala e parë e fundit. Ose fjala e fundit e para siç po e bën zoti Mustafa. Zoti Mustafa e ka një lloj inati personal me Partinë Demokratike. Mirë, po mos harrojmë që Lidhja Demokratike ka qenë të paktën 3 herë në koalicion me Partinë Demokratike, dhe nëse ka ndodhur 3 herë, pse mos ndodhet edhe herë 4? Po unë nuk po mendoj që do të vijë deri te kjo. Ndoshta një gjë të tillë mund të ndodhë pas zgjedhjeve lokale, sepse nëse LDK-ja futet tani në koalicion me PAN-in, atëherë do ta ketë të vështirë të mbajë komunat apo të garojë në mënyrë të barabartë komunat të cilat dëshiron ti marr, sepse do të ketë një sulm të ashpër nga parti tjera se edhe një herë është bërë një kompromis, por unë prapë besoj që zgjidhja do të vijë nga zoti Pacolli. Për të mirë apo për të keq, ai ka filluar të jap sinjale se nuk është interesuar që të ketë një blokim të tillë të situatës. Tani, morali dhe etika në politikën tonë nuk qojnë pesh, të gjithë politikanët kanë dhënë fjalë dhe i kanë shkelur ato para dite dhe mas dite, kështu që nuk mund të presim që një politikan tjetër, ndoshta në këtë rast zoti Pacolli, të jetë ai i cili do ta vendosë një rregull të re të etikës dhe moralit, kur asnjë politikan tjetër nuk e ka një gjë të tillë. Po, dëshoj ta përmbyllim këtë bisedë me një analizë përfundimtare. Kemi parë sot se zoti Pacolli është shumë aktiv në bisedim edhe me përfaqësuesit e subjekteve të tjera politike. Sot ka takuar përfaqësuesit e Alternativës, ka planifikuar një tryezë me të gjitha subjektet politike, PAN ka paralajmëruar një farë forme se do të jetë i pranishëm në atë tryezë të organizuar nga zoti Pacolli. Në të njëjtën kohë kemi koalicionin LA, në cilin është pjesëmarrë zoti Pacolli, por që zoti Hoti ka paralajmëruar po ashtu një takim tryezë diskutimi për dal nga kriza. Përfundimisht, si ishini, do të jetë gjithsesi AKR-ja dhe Alternativa qelësi zgjidhjes krizës apo do të si e parashikoni ecjen në tutje?
bisedime duhet të ketë gjithmonë, sepse kjo është mënyra e vetme që mund të dilet apo të negociohet apo të bëhet kompromis. Mirpo edhe ky paralajmërim i këtyre tre jetave, nëse bëhet sa për sy e fashë për të thënë që ne jemi për të dalur nga kriza dhe nuk mos arrihet të kjo deri te zgjidhja, atë nuk ja vlen edhe që të merrem me këto gjëra. Unë prapë mendoj që partitë e vogla në këtë rast alternativa dhe AKR-ja do të jenë çelësi i zgjidhjes, të drejtë një formimi të një qeverisë dhe të formimit të institucioneve dhe pastaj të shohim se çfarë do ndodhë. Ne kemi parë që flitet që do të jetë një qeveri shumë e dobët e varur nga Beogradi, mirë po, unë besoj që edhe kjo qeveri për punë do të mbjetoj, du të punoj. Do të të puna e një qeveri të udhëhequr nga Zoti Aradinaj, do të jetë ajo e cila do të mbështesoj mbijetesën e kësaj qeverie. Mos puna do të na çojë zgjedhje të parakoshme dhe do të kemi rirëshqim të forcave politike. Në fond e shojë t'ju pyes, deri në zgjedhjet lokale do duhet presim për zgjedhjen e njës, apo do të jeni më optimist se do të arrihet zgjidhja më herët? Unë besoj që do të zgjidhet zgjidhja nëse bëhet një zgjidhje përmes këtyre partive të vogla. Do të thotë do bëhet para këtyre zgjidhjeve lokale, e nëse pritet deri te zgjidhjet lokale, atë do të ketë një koalicion të gjerë. Ku nuk do të mund të anashkalohet edhe një koalicion i PD-s me LDK-n në këtë rast. Faleminderit shumë zoti Ibrahim për analizën.